Edhe pse gjatë luftës u dëmtua Teimase, fush Kosova, kohët e fundit po karakterizohet me ndryshime të mëdha urbanistike. Ndërtime të shumta, biznese dhe rrugë të ndërtuara, këto kanë shëndruar fush Kosovën edhe në qendër biznesi. Qytetarët shprehen se kushtet elementare i kanë të siguruara, por që duhet të punohet ende për të krijuar standard jetese. E pranojnë se numri i banorëve është shtuar shumë në vitet e fundit. Me rrugë, ndryshim, kanalizim, edhe faktikisht pendim edhe jetën pak në afërsitë Prishtinës. Ja, me rrymë, me kanalizime, me rrugë, edhe në përshatra këtë i kanë regulluar. Ska vërë problemi. Jo, ja, ka rritë shumë, ma shumë ka rritë që tashë si bastu, s'ka posë kur gjosh, tashë kanë rritë kredi, vetëm që kanalizimin e koj mirë. Fush Kosova gjendet jo më larkë se 6 km nga Prishtina. Pronari ndërmarjes autobuseve Fush Kosova, Nazmi Krasniqi, thot se qarkullimi i numrit të madh të taksistëve ilegal, po u marrin edhe shumicën e udhëtarve. Që gjithdo dit operojnë mas pak të janë 700 taksista që operojnë Prishtinë Fush Kosova. Ka nisje ma shumë se ju ata? Po jo nisje, po ata kanë 5 herë doplo ma shumë se na nisje. Sa ta operojnë mas pak të 10 herë në ditët një taksist. Drejtori i shërbimeve publike në komunën e Fush Kosovës, Maliq Berisha, thot se problemi taksistëve ilegal mund të zgjidhet vetëm në bashkëpunim me komunën e Prishtinës. Bashkëpunimisht në kontakt me Prishtinën, që s'paku këtë fenomen, këtë dukuri negative të eliminojmë. Është e pa mundëm të abojmë njërë separatë, na ndara zovë të atavese. Bashkarisht besoj që mund të zgjidhet këtë problem. Ndërsa nga stacioni e Kurudhor në Fush Kosovë udhtojnë dukshëm më pak udhëtar se sa në vitet e kaluara. Shitësi i biletave që nuk pranoi të flasë para kamerës, u shpreh se shitën vetëm 15 deri në 20 bileta në ditë për në Pej dhe Hantë e Lezit. Qytetarët thonë se stacioni e Kurudhor nuk e ka gjallërinë që kishte dikur. Tani ajo sallë është shëndruar në ekspozitë, eksponatësh, atje është e mbyllne edhe këtu si po shihni vetëm në shëltar. Kjo është për mjerim. Pas lutës nuk ka në qarkullim. Udhëtar ka shumë pak që qarkullojnë me tren. Komuna e Fush Kosovës ka rreth 35.000 banorë.